nga një kryetare gjukatës e përgjët dhe me kompetensë, do të, të paktën do, do të suspendohi. Keni pasur rastin të fitoni kushtimisht rastet dhe ndaj një gjukatësje? Ndo shta <laughs> kështë rastin, një ndër rastet më, më të ralla kështu? Pa, të më thonë, problemi është këtu që qështja që të drejtës aktorit, të vërtetës aktorit, të ka kalu në për të gjitha halë këtë juridiko administrative. Pra, e vërtet e aktorit për anda teatrit, pastaj e vërtet aktorit në kërkim të së drejtës e ti në ministri, në kërkim të së drejtës e ti në organet tjera juridiko administrative, për shambull si uh, institucioni i avokatit, e, si institucioni i uh, inspektoratit të punës, Agencia pastaj anti agensi antikorupcion, pastaj uh, institucioni i avokatit të poplit dhe se fundin e gjukatë. Dhe, dhe më thome, vetë faktin që një aktor e fiton rastin e gjykatë të apelit ndaj një gjyqtare flet për nivelin në të cilin ndodhet sot dhe për gjendjen në të cilin ndodhet sot sistemi gjyqësor i Kosovës mbi gjeta. Domethën në thon, një shtet demokratik, vetëm pak demokratik, ajo gjyqtare nga një këshill gjyqësor i përgjithshëm, nga një kryetare gjykatës e përgjithshme dhe me kompetencë, a do të suspend paktën do të le, do të suspendohej. Për shkakse në këtë rast kemi të bëjmë ose mos mos kompetencë profesionale ose me tendencë. Sa ajo do të jep të përgjithësi. Para më ndoje tani, ajo gjyjtore është në punë, ushton aktivitetin e vet dhe sa so viktima mund të shkaktoj e njëjta gjyjtore. Në hallkën më të lartë e, juridike të vendit që është gjukatës që është një kohësisht, shtylla e tret e shtetit. Do t'isht, do duhet ishte e pavaru, do t'isht e po thuaj se shtet në vete, sepse përse shtylla e tret e shtetit. Ja që ka ndodhë, në jo rasisht e kam, e kam fuqë si shambull në këtë, në këtë libër, sepse për një me është, një me paradoks. Ku ka paradoks më të masë, e që një aktor, ta fitoj rasë në gjukatë apelit, ndaj një gjyshtare, e cila është e profesionalisht, të gjykoj kompe... Të gjykoj raste të ane, të, të analizoj ligjet dhe të zbërtoj ligjet më mirë se sa so, kush do të jetë në sferave të ndryshme të fushave të ndryshme.